Nazarko, faleminderit që pranuat intervistë me ne. Në fakt, jemi në fillim të sesionit tjetër parlamentar, por një vlerësim do të bëjmë edhe për sesionin e kaluar, nga këndvështrimi që vetëm ligjet me pakicë votash, mund themi, janë miratuar për shkak edhe të situatës konfliktuale dhe jo konsensuale mes palëve politike. Po, është kriju një realitet politik i ri që nuk do guxohet ta quaja trepolar, por ku dy parti LSI-ja dhe PD-ja po tentojnë një lloj bashkëjetese në mënyrë të tillë që të krijojnë një opozitë fort. Përballë PS-s, e cila arriti që e vetme të siguronte shumicën. Në një konstelacion të tillë, në një realitet të tillë politik, me sa duket është pamundësuar ai minimum emërusi për bashkët, ai emërusi për bashkët minimal i cili do të garantonte kalimin e këtyre ligjeve, veçanërisht kur vendi ka një objektiv që është integrimi europian. Siç evidentua ty me drejt, miratimi ligje me shumicë të cilësuar është parakusht për reformat thella, sepse reformat e thella nën kuptojnë ligje me shumicë cilësuar dhe vendi ka nevojë për to. Ndërkohë që po e hyjmë në sezonin e ri parlamentar, detyra bëhet paksa më e vështirë, ndonse kërkesa është më e fortë akoma për ligje të tilla. Pse bëhet më e vështirë? Bëhet më e vështirë sepse ndërsa sezoni i ri po afrohet, fillon brenda pak javësh, zgjedhjet lokale po afrohen, kur përgjithsisht partitë politike simulojnë një luftë politike më të fortë se sa më përpara. Në ndërkohë që kjo është një periudhë monitorimi ose mbikëqyrje të institucioneve shqiptare nga ana e Bashkimit Evropian për të vazhduar reformën drejtësi e tjera etj. Do të thënë objektivi primar, reformat që arrijnë me shumë cilësuar, nënkuptojnë një klim politike relativisht qetë. Në ndërkohë që veprimi i atyre institucionit që kanë filluar të funksionojnë, institucionit vetingut e tjerë, supozohet që do të bëjë këtë klim akoma dhe më të, po themi, më të vështirë. Për këtë arsye, që kur madje më para, më herët se sa Basha me Ramën të arrinë marrëveshjen që arritën, ne si portal kishim rekomanduar një marrëveshje afat mesme, opozit qeveri, opozit për të reformat, ose tipit kroat, e cila është minimaliste, dhe më thonë, në prakt integrimit, kur partit kryesore të opozitës me ato të qeveris arritën konsensu për të kaluar ligje dhe reformës, ose një qeverisë me bazë gjerë të stilit gjerman, ku dy partit kryesore bën bashkë për të situash, për të zhvilluar, për të miratuar dhe për të jetësuar reformat themelore, strukturore të vendit që e modernizojnë ata. Ky objektiv është ende prioritar për interesin tonë kombëtar. Në fakt, ka pasur një thirrje nga ana e kryeministrit që për një bashkëpunim me opozitën, gjë që është kundërshtuar në fakt nga Partia Demokratike, nga vetë lideri i Partisë Demokratike Lurzim Basha. Por a mendoni që në fakt duhet një marrëveshje mes dy palëve të paktën për gjërat më të rëndësishme ose për ligjet më të rëndësishme dhe jetësore? Unë kam menduar që herët që duhet. E kuptoj për deri diku të Bashën, nevojën e Bashës që të tregoj distancim nga Rama, për shkak të presionit që i vjen nga krahu, po themi, kritik ndaj tij brenda Partisë Demokratike, të cilët vënë gishtin në marrëveshjen që Basha në shkoi me Ramën si shkaktarin kryesor të humbjes. Unë mend kam një tezë tërësisht të kundërt, që ashtu siç ndodh në vendet normale, në vendet moderne, fakti që midis dy partive kryesore arrihet një marrëveshje politike në linjët kryesore të zhvillimit të vendit, nuk do thotë që zhduket opozita, do thotë që të bërit opozit nuk është më e stilit vjetër, të përhartësit të Bashës, e stilit Berishës, por bëhet një opozit e
stilit të ri, një opozit e stilit perëndimor. Çka do thotë? Që opozita nuk merret me këtë lloj lufte politike personale, duke zvendësuar prokurorin, duke bërë akuza me karakter penal, por merret me propozime, merret me vizion, dhe prokuroria, institucionet e tjera bëjnë punë e tyre në një kushte shumë më të qeta se sa ato që zhvillojnë sot, kur janë nën presionin e partive politike për të arrestuar njërin apo për të arrestuar tjetrin. Në fakt, këto, siç po shohim në ditët e fundit, kjo lloj të bërit opozit, në fakt është nuk është gjë tjetër vetëm teatrino i politikës. Do të thonë shfaqje të vogla, vere, për të dukur sikur distanca mes palëve është e madhe, por që fiken shashka, do të thonë shfaqje të vogla, të cilat i zënë vendi njëra tjetrës pa prodhuar asnjë gjë reale. Vendi ka nevojë për reforma të tilla, vendi ka nevojë për zhvillim ekonomik i cili lidhet me këto reforma të tilla, dhe kjo mënyrë të bërit politik vetë se favorizon atë që është më i aftë për zhvilluar propagandë cilësore, pa për të qenë më bindës për kundrejt elektoratit që është kryeministri Rama. Në fakt, nga ana e Partisë Demokratike dhe opozitës e Lëvizjes Socialiste për Integrim ka paralajmërime për një vjeshtë të nxehtë, thon ata. Por a i shihni të motivuar mbështetësit e opozitës për të përmbushur këtë paralajmërim të kryetarit të Partisë Demokratike? Shko, ajo çfarë perceptoi unë është se këto paralajmërimet për vjeshtë të nxehta ose vjesht hot, ku diun se çfarë janë të hershme, domethënë për veçanërisht për një që ndjek politikën prej kohë të gjatë. Ju me drejtë shtoni pyetjen që a është i motivuar elektorati, pra ekziston klima në thonjza revolucionare për të përmbysur qeverinë. Kjo klimë ndoshta edhe ekziston, por mungon motivimi që vjen prej një udhëheqësie që është bindëse, që është shembull për që është e besueshme, apo. Pra, siç është treguar në, po themi, sprova të këtyre muajve të fundit me protesta të caktuara, të cilat nuk kanë arritur që të mobilizojnë numër të madh njerëzish, me gjithë atë fabulën që është servuar atyre për fabul për përfshirje të qeverisë apo të njerëzve të qeverisë apo të familjarëve të ministrave në lidhje të forta me krimin. Pra kanë treguar që mungon ky motivacion, mungon ky shembull që vjen prej leadershipit, që vjen prej udhëheqësisë. Në këtë kuptim, kjo e bën akoma më si thua, akoma më iminente, më bërtitse nevojën që vendi të ndërtojë një opozitë të stilit të ri. Një opozitë të stilit të ri për protesta që kanë karakter social, për që lidhen me rritjen e çmimeve, që lidhen me papunësinë, mblidhen, grumbullohen njerëz të gjitha krave. Ndërkohë kur nëse protesta ka karakter të njëanshëm, ka karakter partial, në kushtet e sotme, me sa duket, një realitet si ky i sotme Shqipëria nuk është e vitit 1990, nuk kam ky motivim, nuk ekziston, sepse duket që po themi kjo udhëheqësi ka humbur besimin e asaj pjesës ekstremiste të partisë apo të militantëve të saj. Pjesa tjetër, domethënë që është më pak militante, nuk identifikohet me liderin, dhe aq më shumë as si mund të bëhet fjalë që pjesa gri e popullsisë, që është pjesa më e mençur e saj, e elektoratit, të bashkohet me një lider që nuk zënë pështetin as të pjesës të militantit. Ndërkohë që në kushtet e një marveshje të me bazë të gjerë, unë mendoj që potenciali opozitar, kundështues, protestues, i shoqërisë mngele, do nuk shuhet, sepse është një ligj që vjen edhe nga fizika, që është ligj i ruajtjes. Energjia nëse do të humb, nuk do shfaqet në një formë, do shfaqet në një formë tjetër.
nuk do ketë njerëz që do shkojnë protestat që organizojnë partitë politike, por do ketë njerëz që do shkojnë protestat me karakter social apo me karakter qoftë edhe siç janë ato të teatrit, sepse shumë raste protestat e teatrit është e ilustron këtë që po them unë kur opozita në pamundësi për të krijuar motivim për protesta me karakter social ekonomik, ka gjetur një kaos siç është ajo e një ndryshimi urban të rëndësishëm qendrën e qytetit nëpërmjet një mekanizmi që është partneriteti publiko-privat apo kujtun se çfarë. Pra opozita po tenton që të mobilizojë frymën popullore duke zgjedhur, duke improvisuar kauza dhe nuk po arrin dot. Do të thonë sepse e ka humbur besueshmërinë për shkak të vijimit kokfort në një stil të të bërit opozitë që ishte i paraardhësit të Zotit Bashë. Ju në fakt theksuat pak më parë që edhe afrimi i zgjedhjeve lokale do të jetë një burim për të krijuar tensione edhe më të mëdha mes partive politike apo jo. Sigurisht, dhe është një test në fakt përveç kësaj, që është një test edhe për bashkëpunimin LSI-PD. Sepse po vërtet kanë bashkëpunuar në nivel qendror, kanë bashkëpunuar në organizimin e disa protestave, në mbajtjen e qendrimit përbashkëta në parlament, por kur shkon puna tek ndarja e asaj që për konvencion është quajtur tepsia e pushtetit dhe pushtetit lokal, aty interesat veprojnë si katalizator për çaras i palëve, sepse imagjinoni për shkakun se si do merren vesh palët për me njëra tjetrën për se kë do kandidojnë Berat, po supozojmë, ose kë do kandidojnë Tiranë, ëh? Sepse ai ku shfiton zgjedhjet në një bashki të caktuar, do thotë që do të menaxhoj pushtetin për 4 vjet në atë bashki, do menaxhoj burimet financiare. Edhe këtu këto zgjedhje pra ofrojnë rast për bashkëpunim, por njëkohësisht edhe rast për përçarje të thellë. Pra shikoni një përçarje mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, apo? E shoh vështirë që mes tyre të arrihen kompromise për zgjedhje lokale, për përsaktimin e kandidaturave për ndarjen e pushtetit, dhe me që se ju më nëzitët që të arsvetoj, dhe më thonë, në termat përgjithshëm, jetojmë një kohë kur ndarjet ideologjike, majta djatha, janë zhdukur, dhe më thonë, ose janë zvogluar, ose kanë marrë një formë të re. Dhe në kushtet tila, si që thash, aji që sfidohet në pushtet, që është kryeministri Rama, aji potenton që të ofroj një imazh të vetes që është mbi palët, që tjetë për tesë majtës dhe djathës. Duke u bërë bindës, ose duke u bërë tërheqës, duke tentuar tjetë tërheqës të gjithë grupet e popullsisë. Për shumë, platforma Shqipëria që duam, për shumë, mekanizmi atyre gjyqeve, linqime publike që a i bënë drejtorve të ipoteka, të aluizën e gjithë tjetë, janë skemat të cilat kryojnë, projektojnë të populli imazhin e një lideri që është mbi palët, që së shëllidhë fare me Partinë Socialiste, bile flitet për sondaje që e veqojnë atë mbi Partinë Socialiste, pra është të më thënë në pikpamit të popularitetit. Dhe një situatë si kjo, është shumë vështirë që ta sfidosh atë me, si tu është, me kundërvënje të tipit ideologjik. Është shumë vështirë që ta, do më thënë, e besoj që një aliancë LSI-PD mund të ishte funksionale, por mund të ishte funksionale në që fëse do të ndërtojnë bi terma të ndryshëm nga ato që shojmë sot. Pra, terma kritik të fokusuar të qeverisë, jo të denoncimi me karakter penal. Do më thënë, pavarësisht asaj që prokuroria ende mund tjetë në ndikimin, në kontrolin e qeverisë, prapë se prapë, po jetojmë në një proces në cilin institucionet po fitojnë gjithmonë më shumë një lojë pavarësie. Institucionet duhet lëndë punojnë dhe LSI, PD, apo çdo lojë partije tjetë që mund të linë në opozitë,
duhet të fokusohet e qeverisja dhe e shoh të vështirë gjetjen e kompromisit për zonat caktuara, për llojin e të bërit opozit, për financimin e fushatës nga këto dy parti. E shoh të vështirë dhe edhe për një arsye tjetër. Partitë janë një lloj si njerëzit janë qenë janë krijesa egoiste që duan të maksimizojnë atë fitimin e tyre elektoral. Dhe LSI-a ka treguar që është një parti që shumë e motivuar në terren, domethënë ato motivatorët kryesorë të saj kanë qenë lidhje me pushtetin, domethënë me burimet financiare të krijuara nga pushteti, por LSI-a ka treguar që shumë aktive në terren sesa PD-ja. Dhe për të gjitha këto arsye shoh të pamundur që Rama, një Ram i cili transformohet vazhdimisht, i cili tenton të bëhet tërheqës vazhdimisht me forma të reja, me shpikje, me gjetje të vetat, edhe nëpërmjet pushtetit ndërkombëtar, të cilën prapë ai arrin ta krijojë, ta rikrijojë vazhdimisht, është të vështirë të sfidohet me një opozitë të këtij lloji. Të mbetim pak tek qeveria. Nga ana e kryeministrit Rama është paralajmëruar ndryshimin e qeverisë, ose të paktën kjo është interpretuar në media. Ju personalisht mendoni se ka nevojë për ndryshime dhe cilat janë ato sektor sipas jush më problematik? Që ka nevojë për ndryshim nuk ka asnjë dyshim, që ka dhe është plotësisht e vërtetë që një parti që është në këtë situatë, domethënë në këtë fillim, në fakt kaloi viti i parë i mandatit të saj qeverisë, një kryeminist i tillë ka nevojë që të tregojë fuqi, të ka nevojë që të krijojë, si thua, të krijojë energji të re, të afirmojë liderat të rinj, domethënë aftësira të reja e qeverisë. Po shoh që Rama po tenton që të krijojë idenë që është tipike në fakt e një lidera të fortë si ai që ai është qendra e gjithë zhvillimit. Ndonë se për shumë marveshje që bëri me Bashën, ishte një marveshje e pa imaginushme. Do ndau pushtet, shtetë gjithësësi e përdori pala tjetra të pushtet që dha, dhe vetë Berisha për shumë tha, nuk e prisja që bëri marveshje tjetë. Pra, por nuk po shojmë afirmimin e figurave të reja. U mendoj që pëse qeverisja ka nevoj që të afirmoj figurat të reja për të nëzitur do se zhvon për të nëzitur një model, krimin e një modelit të ri zhvillimi ekonomik. Do një zhvillimi ekonomik e mbështetën bi prodhimi, sepse në qofë se kemi një konjunkturë shumë të favorshme për turizmin, një zhvillim i vrullshëm turistik nuk mund të mbështetet pa një sektor prodhues, bujqësor, ose të industrisë lehtë dhe ushqimore, i cili të furnizojë këto struktura hoteliere, do të thonë që janë rritje të madhe. Kështu që këtë nuk po e shoh, po shoh fokusim tek infrastruktura, e cila kërkon burime të mëdha financiare. Ndërkohë që nuk po nxitet një sektor, nuk po nxitet një model i ri ekonomik, i mbështetur tek prodhimi. Nuk po thjeshtohet ashtu siç pritej kuadri ligjor apo rregullativ për tërheqjen e investimeve të huaja. Vendit po i mungojnë investimet të huaja të mëdha, cilat do të ja ndryshonin faqen në hartën globale të investimeve. Kështu që këtë kuptim, unë pres ndryshime, nuk e di se kjo periudhë kohore për Ramën është thjesht dhe vetëm kultivim i imazhit të tij personal apo është edhe i laborator, po themi, për të projektuar ndryshime në kabinetin e vet. Imagjinoj që po, sepse ai kupton që kjo qeveri është pa frymëzim, nuk ofron frymëzim. Nëse të flasim për emrat, mund të përmendim cilat janë? Shikoj, unë kuptoj që kur flitet për emra, atëherë
rritet ndjekshmëria, por do të thonë ndërsa përmenda sektor, do të thonë në farë mënyrë, do të thonë lasht kuptohet se kush do të thonë ku duhet çfarë ku duhet prekur qeverisja që të demonstrojë ndryshim thelbësor. Këto të gjitha janë temat të cilat do të diskutohen në muajt e vjeshtës. Unë ju falenderoj për këtë intervistë. Edhe unë ju falenderoj.